Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! nga një gotë esëll, lëngu që pastronë mëlqin dhe veshkat në vetëm 5 minuta. Panxarja është e një nga perimet më të mirat të tokës të shëndetit të njeriu. Përfitimet që vinë nga panxarja janë të panurta. Ekspertët e mjekësis populore e përdorin panxarjen edhe për të pregatitu një tonik të fuqishëm me një shie unike dhe me vlerat të mëdha shëndecore. Ekspertët e mjekësis populore e përdorin pangjarin edhe për të përfituar një tonik të fuqishëm dhe një shie unike dhe vlerat të mëdha shëndecore. Gjardhoku i kuq ka aftësit të përmjërstoj të tretjen të regulloj lëvizjen e zorve dhe të pastroj mërqin dhe veshka. Pastrimi është diçka që organizmi e kërkon fort për që të funksionoj më së miri pa kufizime që të përqoj edhe mbetjet toksike. Vlerat shëndetësore të toniku të panxarit janë të mëdhaja. Kë tonik pregatitet në përmjet fermentimit që e transformon të rësisht panxarin duke edhe në tjaftësit të mëdha që përmirëson shëndetin në stoma. Në tretje, në alkalizimin e gjaku dhe në trajtimin e gurve në veshka. Receta e këti toniku gjithmonë është me e thjeshtë dhe mund të pregatitet në recetat të ndryshme. Një që të keni këta përbërës, një kavanoz qelqi, ujë të pastër, katër panxarë të kuqë, një lukë gjedhe me kripë kriproze Himalaje, portokal, gjëngjefil, limon dhe erza. Lani zhardo këtë mirë dhe më pas i prini në copa katrore, i fundi në kavanoz të qelqit dhe i mbushni me ujë, sigurohuni që të lini mjaftu e shumë apsir me kapakun, shtoni kripën dhe erzat, Kavanozin e mbuloni me një nap të pastër ose me një peshqir dhe më pas e lini në një lastik. Vendosin në një vënd të izoluar në temperatur të ambjentit për disa minuta. E gjitha masë do tjet e bërë disi e kuj që flak. Atere i që një napën dhe mbydhë një kavanozin me kapak. Më pas e vendosin në frigorifer. Kjo pje është një nga tonikët më efikas në përmirstimin e funksionit të zorve imunitetin, pastrimin e mëlqiz, balancimin e nivele të erë dhe pastrimin e gjakut. Për më tepër kytonik përmban shumë antioksidan dhe lufton inflamacionin, da i mund të përdoret në mënyrë efikasë në parandalimin e radikaleve të lira. Panxarja është i pasur me vlera ushqyese, pas i përbëhet nga vitamina, zinc, jod, magnez, kalcium, natrium, nitrate naturalet të tjera. Vetit e panxarit njën edhe për faktin se rritë funksionin e organeve dhe pastron në fshikëzën e tëmthit dhe veshka. Përshka këtë numri të lartë të lëndve ushqyese, këpërime në mënyrë efektive të rajtur në sëmundje si diabet, probleme me gjumin, sistemi imunitar të dobut, anemi, arteroskleros, presjoni lartë të gjaku dhe probleme me tiroide. Efektive të manësordi ti është në e kuqe e urinës këto ja në përfitimet më të rëndësishme shëndecore që panxari do të ofrojë për ju. Ai do të përmirësojë qarkullimin e gjakut. Panxari është i pasur me nitrate të cilat konvertojnë në nitrite dhe ndihmojnë në bakteriet e gojës dhe kështu rrisin qarkullimin e gjakut në tru. Dhe Detoksifikon mëlçi. Panxari njihet për efektet e jashtëzakonshme që ka në funksionin e shëndetit të mëlçisë. Ai trajton çrregullimet menstruale dhe simptomat e menopauzës. Panxari i kuq është tepër i pasur me ekur, kështu që konsumimi i tij ndihmon në rigjenerimin e qelizave të kuqe të gjakut. Prandaj kjo perim e trajton çrregullimet menstruale dhe simptomat e menopauzës. Ai mund të parandalojë madje të trajtojë edhe tumorin. Studimet kanë treguar se lëngu i kësaj perime ka efekte të fuqishme antitumorale, mbron qelizat dhe ndihmon në rigjenerimin e qelizave të reja a i redukton presionin e gjakut. Sasja si e lartë e nitratëve redukton presionin e gjakut, kështu që konsumimi i dy gotave me lëngë panxari gjdo dit, mund të reduktoj në mënyrë dramatike presionin e gjakut. Panxari ka aftësi të trajtoj inflamacioni. Panxari është i pasur më antioksidant, të cilat rrisin imunitetin dhe luftojnë inflamacioni. A i trajton kapstuekur. Lëngu i panxari trajton probleme me tretin dhe përmirëson metabolizmi. Kështu që është efektiv në tretin e ushimit, mund të ndihmoj edhe të kurojnë nga kapslëku. A i trajton anemi. Panxari i kuqë është i pasur me hekurit cilin ndihmon në rigenerimin e qelizave të kuqët të gjakut, redhimisht parandalon anemi. A i është i aftë të përmirësoj lëkurër. Kjo perimë është jasë zakonisht e mirë kundër plakjes falfolateve më të cilat është i pasur folatet të parandaloj në rruda dhe problemet të tjera të lëkurës. Konsumimi e regull t'i kti lëngu do t'a bëj lëkurën t'uaj të shëndechme dhe më të ndryquar. Aje përmirëson humorin dhe mendje. Lëngu i panxari dhe gjithet e panxari ndihmoj në trajtimin e depresionit dhe relakson mendjen dhe trupin t'uaj. Pasit t'a dëgjonit këtë video dhe juftoj ati bënit like, Dhe t'a shpërndani dhe atë në profilin t'uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu. Nëse panxari nuk është pjesë e regjimeve tuaja uaja ushqimore, duhet ta përfshini me pa tjetëratë në djetët tuaja, uaja, pasi përmban një nga elementet bazë në rritjen e imunitetit dhe në forcimin e vlerave tuaja uaja ushqimore. Panxari është një nga mineralet më të pasura për organizmi, pasi ofron një sërë benefitesh për të dhe mbron nga një sërë problemesh duke njësur që nga problemet të mëlqis, gurët në veshka dhe njësër problemet të tjera që degradojnë në shëndetin tuaj të përgjithë shë. përmban fitonutrien të quajtur beta lines dhe cilët kanë efekte antioksiduese, antiflamatore dhe detoksifikuese. Kjo perime gjithashtu përmban vlera ushqyese të fuqishme që mbrojnë vazhdimisht zemrën nga sëmundjet, fetusin nga defektet gjatë zhvillimit të disa llojeve të tumoreve e të tjera. Për të u bindur se lëngu i panxharit është lëngu i jetës, do ju njohi me disa veti të tij të cilat mund të trajtojnë një sër probleme të tilla të organizmit që mund të ofrojnë në mbrojtje pa kriter të ti. Panxari ka përbërës që parandalon dhe lufton që lizat e dëmshme të organizmit. Fitonutrientët që japin gjyrën e kuqë panxarit luftojnë dhe parandalojnë në zhvidimin e qelizave të dëmshme. Ullontimet ka në treguar se, panxari përdoret për të trajtuar tumore të pankreasit, të gjirit, madje dhe ato të prostatës. Kombinoni efektet antioksiduese më antiflamatore të panxarit dhe e bëjnë atë një kandidat të mundshëm për të reduktuar rezikun e tumoreve në organizë. Por nuk mbarojnë me kajqë vlerat e ti, panxari pastronë mëlqit. Panxhari është i pasur me antioksidantë të cilën ndihmojnë në trupin të pastrohet nga toksinat dhe duke forcuar kështu sistemin imunitar. Panxhari është i aftë të trajtojë kapsllëkun. Ai është i pasur me fibra të cilat kontribuojnë në shëndetin e zorrëve, duke dhënë atij një mbiemër shumë të vlefshëm edhe për lirimin e daljes lehtë nga problemet e kapsllëkut. Panxhari mund të zvogëlojë rrezikun e defekteve të lindjes. Panxarët janë të pasur me vitaminën C dhe fiber, së bashku me kaliumin dhe manganin. Këto minerale esenciale janë jetike për funksionin e nervave dhe të muskujve, veshkave, pankreasit dhe mëlqis. Panxarë gjithashtu përmban fulate vitamina B që mund të zvogëllojnë rezikun e defekteve të lindjes. Aje ullë presionin e gjakut. Pirja e lëngu të panxarit mund të ullë nivelin e presionit të gjakut në vetëm disa orë. Një studim ka zbuluar se pirja e një gotë me lëngë panxhari ul presionin e gjakut mesatarisht 4 deri në 5 pikë. Kjo mund të atribuohet nitrateve natyrore që ndodhen me shumicë të panxhari. Ai është i aftë të luftojë edhe inflamacionet. Shumë sëmundje filloi në përshkak të infeksioneve në organizëm. Betaina është një lëndë ushqyese e panxharit që mbron qelizat, proteina dhe enzimat nga stresi. Ajo gjithashtu lufton inflamacionin dhe mundon një mbrojtje më të mirë për organet e brëndshme. Panxhari është një zhardhok të cilit janë thurur shumë lavde për shkak të vlerave fantastike që ofron për shëndetje. Në praktikë kjo perime në, në tokës merret një prej më ushqyese më të mira të rëndësishme për organizmin. Kjo perime duhet të konsumohet rregullisht për të përmirësuar funksionet e trupit. Gjithashtu panxhari nëse konsumohet do ju japë një performancë më të mirë fizike. Studimet e kanë konfirmuar këtë se lëngu i panxharit përmirëson forcën e njerëzit gjatë aktiviteteve fizike dhe u jep patyre më shumë energji. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj atë të bëni like, të ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tuaj.